ndryshe. Në vend të Angelës në atë poltron dhe në mikrofon është tani Kristi, Kris Dragot. Në fakt e prisim me Bertin, por Kristo. Berti ka ikur apo jo? Si e ka me Bertin? Jo, po ai e shoqëroi kur ishte Berti këtu i ftuar tek ne. Ëh, ke qenë ditën? Kam qenë. Kam qenë, po s'kam thënë gjë. Jo, s'ke thënë gjë, po flas. Sot është e kundërta. Kris, mirë se erdhe dhe suksese për atë që ke bërë në 4 muaj dhe suksese në atë që do të vinë më pas, se kjo është e rëndësishme pastaj. Tani fillo biku tjetër. E kam thënë gjithmonë që biku i vërtet ose sfida e vërtet është mbas. Big Brother. Patjetër. Çmenaxhimi i suksesit, menaxhimi i famës. Ka një lloj delirimi i banorëve që kanë dalë nga Big Brother, janë gjithë gati në delir, ha? Për shkak të famës që kanë marrë. Po, ka. Sepse nuk e di pse, por e ndjej këtë gjë. Jo, kam qenë që nuk është është normale, them unë, pa impakti që ka pasur jashtë. Shumica e kuptoi kur dolën. Edhe kur dolën që panë që kanë ndryshuar shumë gjëra. Ti nuk e imagjinove fare sa kishte ndodhur jashtë. Apo imagjinove pak. Dgjoj, unë do them me plot naivitet që unë thoya gjithmonë s'kam iden çfarë mund ndodhi jashtë. S'kam iden që mund të kem fansa, që mund të kem njerëz që më përkrahin për shembull. Imagjino për të tjerët. Edhe tani kur i vëre ndryshimet që ndodhen në shtëpi, për shembull, ata gjërat që u than, i lidh me gjërat që më than se kishin ndodhur jashtë. Po shumë vështirë. Shiko Kris, ne jemi zakonisht nuk përgatitemi për as për pyetje, sepse kemi dëshirë shumë edhe sa cano që ta bëjmë shumë konfidente bisedën, po, të shliruar, po, fani apo jo. Sale. Po sigurisht, se ka një dyshim nga kjo ti? Ja. Jo, po me sigurisht një lloj përgatitje kemi. Patjetër, patjetër. Pa përgatitur, ne më regjistrojmë kohë. Nuk e di ti e kishe problem të vije në emision pa ditur se për çfarë do pyesin? Apo jo. S'ke pas asnjë. Jo, fare. Ke kërkuar pyetjet të di të kesh pyetje? Fare. Se Dea kishe kërkuar pyetjet prandaj. E Dea është tjetër person, i ndjen gjërat më afër, është më emocionale, kështu që e kuptoj Dean. Okej. Mirë, Kris, mund ta rithemi edhe një herë, jo, shpejt atë që të pyeta para se të fillojë emisioni, pra, si gjendet Kris tani këtë moment, pra në anën psikologjike pra këtë? Po ka krijuar shumë konfuzion për jam mirë me fjalë? No, jam mirë, ka shumë konfuzion, kam shumë konfuzion, kam kaluar 2 ditë gjithë të vështirë. Për çfarë do ndodhi pasaj, domethën kur del nga një gjë kaq e madhe, gjërat e tjera të duken shumë të ti nuk di se drejtimi do marrë tash në jetë. Jo, unë e di pak a shumë drejtimin që do marrë në jetë, por nga që më erdhën shumë gjëra në njëtën kohë dhe po mendoja shumë gjëra në njëtën kohë që mund bëja, bëhet shumë e vështirë. Me si gjë dhe pasaj është dhe kështu, kuptova që Shqipëria me vërtet është vend shumë ndryshe. Se sa do të thotë ti? Po pra. Edhe kjo shton mbi atë konfuzion më shumë. Po kjo e bën më domethënë e bën më jetën e bën më alternativa, ha? Apo jo? Se sa në Belgjik, kam përshtypjen. Alternativa ka kudo. Jo, më aventuriere. Më aventuriere, po. Më aventuriere, po. Është ka një atraksion tjetër vend hyn. Është vend piratës, thonë. Është vend piratës. Është absolutisht vend piratës tjetër. Okej. Në fakt, unë e kam të pyetur për të ta bëjnë në vazhdim. Po. E mendove ndonjë moment që ti mund ta fitoje Big Brotherin? Realisht, të them të vërtetën? Të vërtetën patjetër. Ishte një moment që po e mendoja, po. E mendove. E mendoja, po. Po pse mendove që mund ta fitoje? Mendova se pash që mua në fakt po më shkonin gjëra shumë mirë. Do kisha shumë rezistencë, është e vërtetë. Kalova shumë momente vështira, sfida personale, familjare, për lojën, sfida loje, sfida me për shoqërinë romantike gjëra. Po erdhi një moment që thash edhe mund ta fitoj. Duke parë se si po shkojnë gjërat, se si po kritikohen banorët, edhe kur ngelat e katërsha pastaj në finale, dhe kur iku Dea e para, thash, Kuriku pastaj dhe Kuriku te Efi i dyti. Domethënë ti aty tushtua ajo nepsi. Po. Edhe pas ditë Luizi vet që kur u kthye nga dasma ishte pak si i prerë se than ua, më mbaruan surprizat. Po. Edhe ishte prerë komplet. Edhe aty thashë në Luiz tani. Kjo të komentova live Kristo dhe merdi pak kështu thash surpriza e Krisit nuk më pëlqeu, nuk pëlqeu, pra ishte pak light le të themi në terma. Pra ardhja e ansamblit popullor. Po. Morej Legun thash më duk pak jo shumë prekse për publikun, a kupton? Edhe mendova si bozing. Duke thjesht, s'kishe lidhje me Krisin ajo gjëja apo?
Jo, kishte lidhje, por pastaj kur bë surpriza e dytë, i plotsoi kushtet e një finale për surprizën ndaj teje. Jo, surpriza e motës ishte një gjë tjetër. Atë po them pra, se nuk e prisa. Mendova që morova aty me ansamblin, kjo është ideja. Po pra, dhe un thash, do un thash do mbaroj me ansamblin, do dali katërti. Në atë moment. Si e ka bërë lidhje? Shumë mendova. Po. Është gjithmonë. Po pra, ashtu bëjnë lidhjet. Produksionit, sipas. Ti ke pasur një sfidë. Do ti u ktheve në Shqipëri sigurisht që do të hyje në media, domethënë do të hyje si një personazh i showbizit. Po. Dhe u bëre pjesë një programi që quhet Love Story në Klan. Që nuk krahasohet, besoj, me atë që ka ndodhur me ty në Big Brother. Jo, me impaktin që ka pasur. Me impaktin që ka. Edhe të vetvetja. Jashtë të vetvetja. Edhe për veten tënde, sigurisht. Edhe për veten tënde, po dhe edhe si imazh televiziv që ato që ti jep topi sa e televizion tjetër kanë përshtypjen. Po. E vërtet. Ti ke menduar që zgjidhja jote, domethënë, kjo që bërin në fillim ishte apo kjo të dha një lloj spuntoje? Jo, kjo të bëri pak story. Të bëri pak publik si personazh. Love story ishte pikë shumë e rëndësishme në jetën time, se kuptova që edhe para si funksionon kamerës, televizioni? Po, edhe si funksionon televizori, showbizi, e thash mund të jem shumë performant. Kjo që ishte një risk shumë i goditur që mora, se mund shkonte shumë keq. Ti në Belgjik e marr. Në Belgjik ke pas eksperiencë televizive ndonjëherë në Belgjik? Asnjëherë. Asgjë. Asnjëherë. Asnjë sekond. Atëherë në Big Brother ti kuptove që nuk mjafton ti jesh vetëm djalë i mirë. Domethënë të duhet ti jesh edhe pak i dhunshëm, manipulativ, Jo, unë kuptova që duhet ti jesh person shumë i përmbushur, shumë kompleks. Ose duhet jesh shumë ose duhet jesh ekstrem manipulativ, shumë intrigant, dallavera gjë e tjera. Domethënë nuk e opsion tjetër. Domethënë ti thua që duhet të jesh një model, po, i kulturuar, i edukuar, pa konflikte, apo një konfliktual, manipulues. Ekstrem, po. Në mes nuk bie dot. Nuk bie dot. Në atë lloj programi po flas. Ky ka qenë një Big Brother shumë ekstrem. Ku shikojmë të personazhet që kanë qenë brenda, janë shprehur në mënyrë shumë ekstreme, kanë krijuar dinamika shumë ekstreme si brenda edhe me impakt shumë jashtë, që ka qenë Big Brother i ekstremeve. Ti këtë pozicion që morë, je i kënaqur me këtë gjë apo jo? E di pse jam i kënaqur, se doli një si lloj krasimi i dyti me të parën. Nuk ishte 1 dhe 2, në çmim po. Po në si imazh ishte 1 me 1. Është një version me një version. Me një jo, version, ky më i mirë apo ky më i mirë? Eksakt. Edhe ajo më pëlqeu. Okej. Okay. Po postoj njerëzit atë gjë. Po citoj pak atë që tha Zhaku, mund ta themi edhe ne. Po. Që tha ishte një përballje midis modernes dhe tradicionales, apo jo? Kështu është diskutuar të paktën. Moderne përfaqësuar nga Kristi dhe tradicionale nga ai njeriu që duan popullori që duan Luizin. Popullorin. Tani e di çfarë pyetje kam un Krist? Se un e kam përjetuar vetë si lojë dhe e di shumë mirë se ç'ndodh aty brenda, por në këtë atë që mos e di po Ati ka qenë pjesë e Big Brotherit 2. Aty ku ka fituar qetësori, okay, po. Nëse por jo, nuk e di fare. Po. Por ky edicion e that dhe ju, pra ka patur shumë ekstreme. Në një moment caktuar Kriste du përgjigjen, por unë nuk e vend dyshim që ti se bën atë punë. Ka ardhur, ka qenë një moment që mund të reagoj edhe fizikisht. Se ne themi me Sarën, ti jeni kësaj, grushto vllar. Në çfarë momente mund të kisha dhënë çakoditje? Po, çam të tip, un jam tip fizik, mos harroni. Jam tip që ushtrohem shumë e kam atë potencial. Tjetër gjë, sepse është arsye që na na mban me frenë, a? Duhet të them që kisha edhe potencialin. Mblefin tënd ta demonstroj fizikisht, domethënë. Pra, kishte momente që mund shkoj deri aty. Mund, po. Kjo është. Mund kishte edhe ishte shumë logjike. Shumë logjike. Madje, absolutisht. Ndodh kjo që përmbajtja pastaj tregoj gjëra të tjera.